gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhi i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Ne na është dhënë gjithçka nga Krishti për të qenë pjesëtar të natyrës hyjnore. Kjo natyrë me karakteristikat e Krishtit do të na ndikë edhe në përjetësi, sepse nëse mbjellim në perëndishmërinë ne do të korrim fruta në përjetësi. Krishti na ka dhënë veten e vet. Ai është hapa sapi me ne. Ai shikon me dashuri më të madhe se sa njerëzit. Zoti dëshiron që të jetë pjesë e jetës sonë. Ai është me ne gjithmonë edhe kur ne mëkatojmë, sepse ai është i mëshirshëm. Në qovë se ti e një njëri me virtytet e larta, në qovë se ti e një njëri me natyren hynore, njerëzi që të rethojnë, do t'jen të tilë gjithashtu. Ti do t'kesh gjithmon pashe në zemë, ti do t'jesh gjithmon i gëzuar, ti do t'kesh gjithmon gëzim që do t'burojnë nga brenda te. Në bijim juftoj të ndisht një pjesën e 4 të mesajit virtyti kristian, nga pastor Shkëlqim Baraku. Po të shkosh nga Korça për në Tiranë, dhe shikon disa vila të reja, një model, në përfshatra i kanë nxjerr buz rrugës, i njëti model, ne dim të kopjojmë nga tjetri dhe të bëjmë diçka, ne na është dhënë një model për të qenë njerëz në natyrë hyjnore, për të qenë njerëz me karakter dhe cilësi të larta. Shumë njerëz e kanë neglizhuar në jetë një gjë të tillë, për të qenë një familje me karakter të lartë, për të qenë një person me karakter të lartë, për të qenë një person në natyrën e Perëndis, i përngjashëm me natyrën e Jezus Krishtit. Për të qenë një njëri i drejt, për të qenë një njëri i virtytshëm, për të qenë një njëri besnik, për të qenë një njëri me reputacion kristian të mirë, që praktikon drejtsin në këtë pikë, shumë pak lodhemi. Në qovë se ti mendon, do të bëj një shtëpi, do të bëj një shtëpi, do të bësh atë shtëpi. Sigurisht që po do ta bësh prej druri. E do ta bësh një shtëpi dhe do të futesh kokën. Dhe do të vijë një ditë që ti nuk do ta shikosh më atë shtëpi. Ti ke një pasuri, mund të kesh para, do të bësh edhe një vilë e ta gëzosh. Por do të vijë një ditë ti nuk do ta gëzosh më atë vilë, nuk do të jesh më në atë vilë. E dini sa shpejt ikin këto ditë? Brezëria është e vështirë të kuptoj se sa shpejt ikin ditët në këtë jetë. Por ata që janë të thyer në moshë, arrin ta kuptojnë që ditët ikin shpejt, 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 shikojnë se si po plaken. Edhe vjen një ditë që ikën fare nga kjo botë. Edhe ti do të kesh vetëm një atë shtëpi që ke, do ta kesh më. Kurse virtytet e larta, dashurinë, qëndrueshmërinë, perëndishmërinë, vetkontrollin, dashamirësinë, dashurinë, këto do t'i kesh për jetë. Këto do t'i kesh në këtë botë edhe në atë botë. Këto vlejnë edhe në këtë botë. Pasuria tënde e kësaj bote nuk vlen në atë botë. Kurse pasuria hyjnore, karakteri hyjnor, cilësitë e larta të Jezus Krishtit në natyrën tënde, në jetën tënde vlejnë në këtë botë. Në qovë se ti e një njëri i ndershëm, një njëri i drejt, një njëri me virtyte, një njëri me cilësi të larta, një njëri i durushëm, një njëri me zemër të butë. Në qovë se ti e një njëri i mbushur plot me dashuri, ti vlen në këtë botë. Ti i merë të gjera dhe ke vlerë në këtë botë dhe këto kanë vlerë edhe në jetën e përjetshme. Por në qovë se ti ke pasuri, të vlen vetëm për në këtë botë. Dhe së bashku me pasurin, do të digjet edhe ai që ka pasurin. Asgjës mund të marrësh nga kjo bot, në atë bot, përveç këtyre cilësive të larta, përveç e natyres hynore. Ne na është dhe një thesari qmushëm, ne na është dhe në fjala e Perëndis, e shumë, shumë me qmushme fjala e Perëndis. Ne kemi, na është dhe në biri Perëndis, për të na pastruar dhe për të na shenjtëruar. Na është dhënë fryma e shenjtë që të na shenjtëroj, të na mbush me dashuri, të na mbush me dhuratat e frymës vetë, të na mbush me dhuratat hyjnore. Ne na është dhënë gjithçka,
varet nga ne tashi. Nëse këto që na janë dhënë, do t'i kthejmë Perëndis për lavdin e ti? Mojsiu kishte një shkop në dorë. Perëndia i tha i dhe shkopi në tokë, dhe shkopi u bë një gjarpër. Preke gjarpërin, i tha, dhe u bë shkop. Me këtë shkop, ai i ra shkembit dhe dha ujë. Me këtë shkop, preke ujrat e hidhura dhe u bën ujrat e ëmbla. Pra në qovë se ne i japim në Perëndi, atë që Perëndia na ka dhenë, ne i akthejmë për sëri Perëndis, ne do të shojmë mrekullit e Perëndis, ne do të shikojmë të mrekullit. Pra ne e kemi në dorë, ne na është dhenë gjithka, juve ju është dhuruar, thot, gjithka për të qenë pjestar të natyrës hynore. A kemi menduar do njerë, se cili prej jush të vinde kandidaturën për të qenë, le themi, presidenti Shqipëris. Duke vënë kandidaturën që të jesh roje në dera, asë njëris kujdeset për biografinë tënde. Asë njëris do të di se kush je ti. Në qovë se ti ke vënë kandidaturën tënde për të qenë aji që shëtit më shumë në bulevardet e Korçës, askush nuk do të di se nga je, i kujt je, kush ke qenë, çfarë ke qenë, çfarë ke bërë, çfarë s'ke bërë. Po në qoftë se ti ve kandidaturën tënde për të qenë president, të gjithë do të rëmojnë aq thellë sa të shikojnë që nga dita që ke lindur në maternitet. Kush ka qenë mamia që të ka pritur? Dhe si kanë reaguar prindrit tënd? Si ka reaguar babai tënd kur ka vajtur atje në dritaret e maternitetit? Vajzë, ik, lera atje mos më hajde, për shembull. Djalë, hajde, do të shkrejmë një pushkë. Tëra do t'i shkruaj në biografinë tënde. Që të gjitha, nëse ti ke bërë një budalalek, do t'a shkruajnë atë. Mos kujtoni se do t'ju kujtojnë mençuritë. Por në qovë se ti e një njëri i virtyqëm, në qovë se ti e njëri me cilësi të larta, në qovë se ti ke respekt për tjetrin, në qovë se ti ke dashuri për tjetrin, në qovë se ti respekton fjalën e Perëndis, në qovë se ti respekton prezencën e Perëndis, tu është prezenca e Perëndis, në qovë se ti respekton prezencën e Perëndis, njerëzit do të kujtojnë këtë, njerëzit do të shkruajnë për këtë, në qovë se ti praktikon virtytet e larta të Jezus Krishtit. Jezus Krishti thotë se nuk do të thyej kalamin, që është i përkullur, nuk do të shuaj kandilin që rëkëten, që po bën tym, nuk do të shuaj, në qovë se ti e një njëri t'il, njërëzit do t'a kujtojnë, sepse ta kanë shijuar dashuri prej teje, për në qovë se ti e prishës i paqes, në qovë se ti e prishës i atmosferës se Jezus Krishtit, edhe këta njërëzit do t'a kujtojnë. Asë njeri nuk do të thot me gojë, ti ke prishur atmosferën e dasmës atë ditë. Asë njeri do të thot me gojë, ke prishur atmosferën e kishës atë ditë. Asë njeri nuk do të thot i laftë të tilë, por a i shkrua në zemrat e ti, e thot, ka që mardhënje kam unë me këtë person, dhe ka që mardhënje kam me këtë person, nga këto virtyte, nga këto cilësi, varet rethi tënë shoqëror, nga natyra tënde, në qovë se ti e një njëri me virtytet e larta, në qovë se ti e një njëri me natyren hynore, njerëzi që të rethojnë, do t'jenë të tilë gjithashtu. Ti do t'kesh gjithmonë paqe në zemër. Ti do t'jesh gjithmonë i gëzuar. Ti do t'kesh gjithmonë gëzim që do t'burojë nga brenda teje. Por në qovë se ti e asë njeri s'ta afrojt. Tërë t'a afrojnë vetëm kryu del balë për balë. Dhe kur të shikojnë nga largë, do të shmangen e do të ndrojnë rrugët. Ti se ke parë që ka ndruar rrugën. Nuk i ke parë. Po Perëndia shikon. Perëndia është interesuar që ne t'i kemi të gjitha këto. Perëndia nuk ka lëshuar një pako me dhurata në këtë botë. Perëndia nuk ka lëshuar një pako me dhurata edhe le të rëmbejnë kush të rëmbejnë. Kini parë disa emisione, vende dhe popuj,
dhe edhin do një grusht me para ande nga Afrika dhe tërë vrapojnë. Pa edhe këtu po të edhin një grusht me para, shumë veta fëmi do të vrapojnë të pak, do vriten me, e do ziren me njëri tjetëri. Perëndia nuk na ka dhënë këto dhurata, këto cilësitë larta, i ka edhur një pako dhe o bura vraponi kush të vrapoj. Perëndia na e ka dhënë dhe a i kërkon të jetë pjestar që ne t'i shijojmë, t'i praktikojmë në jetën tonë, që ato të mbinë në jetën tonë. Pra, kër Perëndia thot një fjalë, popullit të ti, Perëndia nuk ja thot popullit ti dhe iken, largohet. Jo, në qovë se Perëndia na ka dhënë këtë premtim dhe kërkon që ne t'i jemi të virtyqëm, t'i jemi të ditur, t'i jemi me vetë kontrol, t'i kemi qëndres, t'i jemi të perëndishëm, t'i jemi të mëshirëshëm, t'i jemi të dashur, atëre Perëndia na i ka kërkuar këto gjëra, na ka dhënë dhuratat që na duhen, na ka dhënë frymën e shenjtë, na ka dhënë birin e tij Jezus Krisht, na ka dhënë modelin e jetës së re dhe na ka dhënë veten e vet. Perëndia qëndron hap pas hapi në gjithë secili prej jush. Në cili do prej jush, Perëndia është hap pas hapi. Dhe Perëndia shikon me një dashuri më të madhe se sa njerëzit. Në qovë se Perëndia do të kishte caktuar një njeri të dhe heqë jetën e një njeriu tjetër, do të ishte ndryshe, bota do të ishte shkatruar. Dhe këto gjëra ndodhin dhe bota është në shkatrim atje ku ndodhin këto gjëra, që një njeri u dhe heqë një njeri tjetër. Jezusi u dhe heqë botën. Frymë e shenjtë u dhe heqë racën njerëzore. Në qovë se do që të u dhe hiqet në rrugë të fruqme, të sukseshme. Në qovë se do të udhëhiqesh në një rrugë në shkatrim, një i verbër le të udhëheq një të verbër. Perëndia kërkon të jetë pjesar në të gjitha aspektet e jetës tonë. Perëndia kërkon të jetë pjesë e jetës sonë. Për çdo gjë që ne bëjmë, Perëndia kërkon të jetë pranë nesh. Dhe me madhja dhe me mrekullueshmja është se Perëndia është me ne edhe kur ne jemi në mëkat, është duke na falur. Është i mëshirshëm. Ne s'kemi mëshirë. Në qovë se ne marim një njëri për dore, se cili merë angazhim që të marë një njëri për dore dhe të bej që këto virtyte, këto cilësit të larta të natyrës hynore të zhvillohen të kjo njëri, jo vetëm që nuk do të zhvillohen, po do të shkatëroj, që ditë në parë që të shikoj një të metë, një mëkat të ka i njëri, me një herë do të largohet për ti, ose do të ashtu të rëzohet edhe më keqë. Ne themi gabim, është mëkat, çdo gjë që s'është e virtyshme, është mëkat. Raca njerëzore sot përpiqet ta zbutë mëkatin, edhe mos ja verë emrin mëkat, po t'ja verë emrin gabim, gjykimi pa drejtë, veproj në mënyrë të pa drejtë, mëkatoj. Në qovë se gjua juaj ka folur keq, mos toni fola gabimisht, pa dashje, kini mëkatuar, por Perëndia ju ka falur. Kjo është mrekullia e Perëndis, na ka falur, por mos e gjinjeni vetën të thoni, bëra një gabim, padashe, nuk e gjykova drejt të çështje, mëkatova në këtë çështje, mëkatova në këtë gjykim, mëkatova në këtë veprim. Jezus Krishti ka vdekur për mëkatet, Jezus Krishti nuk ka vdekur për gabimet, Jezus Krishti nuk ka vdekur për gjykimet e padrejta të racës njerëzore, Jezus Krishti ka vdekur për mëkatet tona. Në qovë se ne duam të jemi në shenjtërim, këto çdo gabim që ne bëjmë që e quajmë gabim, le ta quajmë mëkat. Dhe në qovë se ne e quajmë mëkat dhe dim që është mëkat, çdo gjë të keqe që ne bëjmë dhe nuk e quajmë gabim pa dashje, aksidentalisht, në qovë se ne e quajmë mëkat, jemi të falur, se për këtë ka vdekur Krishti. Dëgjuat pjesën e 4 të mesazhit Virtyti Kristian nga pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.